Këto pesë thesare të lashta u zbuluan në det dhe në anije të mbytura. Koncepti i thesarit të fundosur ka rrokur imagjinatën e piratëve, zhytësve dhe publikut të gjerë, përsa kohë që anijet janë të fundosura në fund të detit. Mendohet se ka ende një bollok anijesh të famshme të humbura, siç është anija e pazbuluar portugeze Flor do Mar, një anije thesari që u mbyt në vitin 1511 në brigjet e Indonezis me 10 arka, gur të çmuar dhe parfume që mund të vlejnë miliarda sot. Por thesare dhe artefakte të tjera të humbura janë gjetur në sipërfaqen e oqeaneve, liçeneve apo gropave, si në qofshin hedhur në ujë, si një lloj flije apo nëse janë fundosur me tër anijen. Më poshtë janë 5 zbulime të jashtëzakonshme gjatë historisë. Mekanizmi i antikiterës. Kjo pajisje e lashtë u zbulua në vitin 1901 në mbetjet e një anije tregtare të mbytur që daton në shekullin e parë para Krishtit, në brigjet e ishujve Antikitera në Greqi. Dhe studiuesit ende nuk e kanë kuptuar saktësisht se si është përdorur instrumenti prej bronzi, i cili është quajtur gjithçka, nga një kompjuter i lashtë deri tek disku i fatit, së fundi në filmin e fundit të serisë Indiana Jones. Megjithatë, pavarësisht nga tërheqjes së historianëve dhe shkencëtarëve për më shumë se 120 vjet, ekspertët tani kanë supozuar se pajisja e lashtë greke ka të ngjarë të ishte menduar për të gjurmuar pozicionin e trupave astronomik si Hëna dhe Dielli. Brenda saj është e mbushur me ingranazhe të vogla komplekse që zbulojnë një nivel saktësie shumë përpara kohës së vet. Artefakti u zbulua me një sër thesare të tjera prallore, si një statuje ruajtur mirë e një të riu dhe një skulpturë e quajtur Koka e filozofit. Mund të ketë ende thesare të tjera që presin të zbulohen nga studiuesit. Galioni i thesarit të San Joses. Në vitin 1708, një sulm britanik fundosi galionin e San Joses përgjatë bregut të Kolumbis afër Kartagjenës. Anija mund të ketë bartur ar, argjende dhe smeraldë, tani me vlerë miliarda, por këto janë vetëm vlerësime pasi anija ende qëndron në ujë. Instituti Oceanografik Woods Hole koordinoi operacionin që gjeti mbytjen e anijes në vitin 2015 dhe që atëherë ka publikuar disa foto të topave, qeramikës, filxhanëve të çajit dhe objekteve të tjera. Por që atëherë një luftë ligjore zhvilluar se kush i zotron sendet e çmuara në ujë. Ndërkohë qeveria kolumbiane ka plane për ta gërmuar anijen dhe për të nxjerrë artefaktet në sipërfaqe. Një operacion i vështirë për shkak të thellësisë ku ndodhet, e cila shtrihet diku mes 700 dhe 2300 metrash nën sipërfaqe. Flota e thesarit e vitit 1715. Asnjë dekadë pasi galioni San Joses u fundos nga një sulm britanik, një flotë e tërë thesari u fundos në brigjet e Floridës, këtë herë për shkak të një stuhie. Gati një duzina anijesh u fundosën në total në brigjet e Atlantikut në vitin 1715. Plaçka përfshinte monedha ari dhe argjendi dhe të gjitha llojet e bijuterive. Vendodhja e së cilës prej rënojave nuk është përfundimtare. Disa janë ende të pazbuluara, ndërsa të tjerët u shpëtuan nga të mbijetuarit ose anijet private. Në vitet 1960, një kompani mori një licencë nga shteti i Floridës për të shpëtuar thesarin nga një prej rënojave dhe për ta nxjerrë në ankant. Megjithatë, monedhat dalin ende vazhdimisht periodikisht në brigjet e Floridës qendrore. Sakrificat në liçenin e Titicacës. Një nga liçenet më të larta në botë nuk kishte shumë mbytje anijesh në shkallë të gjerë, por njerëzit e lashtë të Andeve hodhën objekte unike në ujin e liçenit Titicaca në kufirin e Peruse dhe Bolivis për shekuj para se Inkasit të arrinin në skenë. Në një studim të vitit 2019, studiuesit detajuan medaljone arje dhe gdhëndje guri me ikonografi fetare të gërmuar nga fundi i liçenit. Shkencëtarët gjetën gjithashtu një pumë lazuli të gdhëndur dhe një vashëse të bruzt pran anës boliviane të ishullit të diellit të liçenit. Në ujin e freskët të liçenit kishte edhe kocka foshnjash lamash. Studiuesit besojnë se këto sende u hodhën nga varkat nga njerëz të kulturës Tiwanaku mes viteve 794 dhe 964 të erës sonë si sakrifica. Cenota e shenjtë. E veshur nga gjelbërimi dhe bimësia e hardisur, cenota në Chichen Itza është e mrekullueshme për tu parë.
por ujërat e pastër kristal që mbushin gropën gëlqerore në gadishullin Yucatan të Meksikës, fshehën një thesar artefaktesh për shekuj para se studiuesit të fillonin të gërmonin. Shumë nga këto objekte hidheshin në ujë si një lloj sakrifice rituale ose fli për perëndit. Disa nga më të mrekullueshmet prej tyre përfshin edhe një mask ari të ndërlikuar, pllaka ari të detajuar, këmbana të arta dhe një tas me tre këmbësh me rëshirë dhe ruaza nefriti midis thesareve të tjera. Shumë prej tyre erdhën nga vende të larta në Mesoamerikë në kohën e origjinës së tyre. Për më tepër, ujërat e cenotes madje ruanin tekstile, dru dhe objekte të tjera që zakonisht nuk mbijetojnë shumë mirë në tokë të thatë. Transmeton syri.net.